E vërtet është, por e djeshme nuk ka qenë deklarat. E djeshme është një mesazh I fuqishëm, është një vot unanime asamblesë parlamentare, që pa diskutim do të ketë pasoja pozitive për Komitetin e Ministrave. Afro një vit më parë, në majën e vitit kaluar, ky Komitet I Ministrave ngriti regjistrin për dëmet që funksionon si institucion I Këshillit të Europës nga Haga. Dhe me këtë rezolut dhe me këtë rekomandim, rekomandimi duhet të miratoj po kështu nga 2/3 u miratua me vot unanime, ma dhe 3 vota më shumë se rezoluta, 137 vota, do të jetë shumë e vështirë për ministrat e jashtëm të mbyllin syt apo të vonojnë procesin e ngritjes së instrumentave për cilat bën fjalë raporti im, që është Komisioni I Kompensimit dhe, si më thënë, fondi ndërkombëtar u depoziton asetet ruse. Gjatë ditës djeshme, ma dhe do të thënë, deri në orët e vona, deri në 2 natës, 3 natës, kam qenë komunikim edhe me kolegët Amerikanë, që kanë mirëpritur me shumë entuziazm këtë hap, mendoj që e djeshmja edhe për shkak të rëndësisë që I dhanë Ukrainasit me praninë e kryetarit të parlamentit Ukrainës, ka krijuar një momentum, madje do të thoja momentin që flasim, ky momentum vazhdon. E shoh në komunikimet që kam me kolegët amerikan, me kolegët gjerman, britanik, francez, e shoh në si më thënë impostimin e këtij akti, këtij lajmi në mediat ndërkombëtare. Po krijohet një momentum për t'i rikthyer çështjes së aseteve ruse. Pritshmëria ime është që të veprohet sa më shpejt me komisionin e propozuar në këtë rast dhe t'i hapet dritë jeshile G7-s për të vepruar në një mënyrë ose një mënyrë tjetër sa më shpejt, ndoshta që në qershor për konfiskimin e aseteve ruse. Putin sigurisht është I tërbuar për këtë. Dua ta them se nuk është thjesht fakti që I merren mbi 300 miliardë euro. Por është më shumë fakti që këto 300 miliardë euro I jepen Ukrainës, në një moment ku ka shumë nevojë për to, në çdo aspekt duke përfshirë edhe në shpenzimet ushtarake.